Dhe Mjasharin, pasaj kënga në kulla tona këndojnë Bleona Krasniqi, Jakub Krasniqi e Galan Krasniqi. Valle me motive në Galapusha, valzojnë Bleona Krasniqi, Jonira Krasniqi, Agnesa Krasniqi dhe Aurela Zabelaj. Dueti Egzon Zogaj dhe Bleona Krasniqi këndojnë këngën Dola me shetit në bashe dhe një skeç humoristik Nusja dhe Vjera. Performojnë Agnesa Krasniqi e Aurela Zabelaj. I ftojmë në skenë.
O, ju me o në lumja, shë qërë së pas ka orë për mas. I më fi, i më fi, se feo. Që ishë me kishë lënë pasulli, në shkërëm ishë bë pasulli pa uj. Se ishti në gjisht atë? Po qëfar, shti një gjisht atë, më s'kar me tërë dhe të të për? Po, vata mam, nona dhe boba kanë orë për dorë kënë sërë të mërzi. Po, po, se veç kërë të vinë atë të të, se kërë të vinë të me. Ata këtë nërës, hojnë tjetër sen. Leo i leo... Bë, këtë një të rosha e bet. Leo i leo i le hap, pa vjerë në hat. E, Allah e samet, mi pa hizmet. Hizmet, në ti mu që ma ban, ha? Jo, jo, ojnëm, se pas ke një krejt. Ka fundi tham, ledi me mujtë mytë i krejt. Ledi, ledu, e vesh djallin ta du. Që djallin, që kiti me madosh më djallin, hec? Kalimin deri.